Situatat brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania 4 kanë qenë nga më të shumta ditët e fundit. Një prej tyre ishte edhe ajo mes Gjestit dhe Eglit me banorin që u bezdis një natë nga nishani i Eglit. Ish e dashura e Gjestit, Xheneta e ironizoi banorin duke thënë gjatë një interviste se do i shkulte flokët nëse kjo situatë do të ndodhte me të dhe shtoi gjithashtu se ai është mosmirënjohës ndaj një vajze që sillet mirë me të. Të më thoshte mua nëse po e pengonin qimet ia kisha hequr flokët. Ka dy javë që marr mesazhe të tilla. Vazhdoj të mendoj njësoj që ai është mosmirënjohës kur një femër sillet mirë me të, u shpreh Xheneta. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.